Përshëndetje Matt Fortit, edhe ju Matt Fortat e emisionit më të mabitin. Kjo emisioni i parë për hip-hop ku na vim të ju. Na kena marrë së cilën vend, së cilën mahal, së cilën hut që ka shqiptar, s'ka lidhe në Malzin, Shqipni, Maqedoni, Kosova, ku je Koks, Sukth, Shpukth, nuk ka lidhe, veç aki talent, na vim atë të imi të bitët. Ju e mëtë një bitin, shikus që zgjedhin, qaj që zgjidhët pi shikusve, që ka ma shumë të t'vjuza, ma shumë të t'reaction, ka me kon fitus. Fitus nën kupton ka me fitu një kongë profesionale edhe ka me fitu një spot, cilin ka me mujtë me deportu në stratë në tregun e muzikës shqiptare. Na këra marrë në home të ju, ju kini me go hard edhe kini me fitu shumë plusa. Qaj që fiton shumë plusa, e fiton vendin e parë. Vendi i parë e ka një kongë profesionale edhe ka një spot profesional. Ba bombo sunali, klik klak, shku një kimika. Qysh me marrë pjesë, hinin kanalin e YouTube-ës më të ma bitin. Ja bëni subscribe i këna qitë diso bita. Qato bita i një gëni e në qizoni vetën me telefon edhe në qëni neve është shumë e thjeshtë. Po, qysh duhet me mytë bitin e këna bëni shambull shumë të mirë që ka me na mytë bitin pra pra. Yeah. Osha one take, keqa duhet është me mytë bitin 44, jo i njejti po vjen. Aj që cen, aj që gjenjen e ribit aksen. Se kan hup si me shkop magjik, e kan zhduk, e kan lush për ljarja trurit. Silikon të qjev, silikon buris. Reperat e maskum si me kon gjipe i hudi. Sot e këqyra një spot, tuti. Turi fruri, dreza me shampojn, siri back, on me back. Ta që unë jëm back, kom ju hiren back to back. Reper e buj për gjenjë, se buj me shi të shmek. Sa her që vik, nej kësanet janë check. Sa her që si janë kënej, e unë resident. One shot, one take, 44 biti dekt. Mëtë ma biti nga pranu shumë telefonata. Dje, par dje, për të par dje, për të për të përshëti dje. Pi Gilanit, pi dhe u të bardh, këshia. Hadeni në Gjilan gjithë që ju se do nuk po nalën. E kanë studin që aty nga tranu, daba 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 të bura pipop. Mas jeni ju që vini të hudi me një që apë thuti, na përshkej me një që apë dhënë ata. Po, kena mas parit kemi me bë plajsh këto në hyrit të Gjilanit. Shikojeni që fa bukurie, që farë ditë e mire, pa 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 pa. Vesh bërlogin se pas kanë marrë me veti. Po shrop mërë një bërlogin me veti kur delni në piknik, mik. Kena më shku të katër e pera edhe një producent. Ata jën, Bleroni, Muja, Staneci, Fita, producenti jo, Naçki. Ta shmetet me këshirë. U je o gji? A janë e bogati? U bodhë në të ordina. Përshëndetje për ketë juve shikuzve të më të ma bitin. Na vim të hudi në një që apë thuti. Na këna morë të telefonata pini mahalës. Mahala e ka emnin dhe oj bardh, qyteti Gjilan. Këjshit në kanë thirë kanë thonë hadën e se këna thirë policin, këna thirë zjarë fiksat, një katër e pera nuk po nalën. Janë arë me këshirë qa puna të në, edhe bënë me gati. Kur që nuk keni pa, qa keni me pa. Jena këtu me Mujën. Jena këtu me Stanecin. Jena këtu me Bleronin. Jena me Fitën. Edhe jena me producentin. Sfidat ku ja ka nisë suksesin që e kam posë ose që amenon që kam me posë, edhe për shumë sanë tjera për dë barjera që i kam posë këta për ma rritë që aty ku bëdojnë. Mas parit këna me fillu me Mujën. Muja ka me në kalzu që so të mirët me muzikë. Na kështo mirë me që 2 vjetë e dishka me muzikë, ja këna njës bashkë, i këna shumë sene. Këna bo, këna punu, e këna posë një të mirë që jena kun bashkë, të të kodrët, do më thonë konkurenca me zveti, që kjo në ka një mu shumë, jo për i nati me bua, po e i nati mirë. A keni posë studio e ku keni inqizu? Jo, studio nuk e kena posë, i Bleroni e ka njësa, si pak ma herët se na, edhe si e kena një, a bëdin, kena thonë, a pe qelë minivan, a bëdin. Kjo ka njësë mere po votë, unë e këm provuj dyti një tekst. Njerë këmë menu që s'petë dënje, këmë kalëzru, dok fort në fillim. Ja këna njësë gradualisht e këmë bonë një, ja ka njësë muja. Fita ka shkru ka pak edhe maherët, për jo ashtë të më nëllë me shkru që shdojt. Gradualisht ja këna njësë se cili, tani e këna po që jo me bovesh një ven ku me najtë, po me bo bashkë studio që shdojt. Klasi në konë, veç në konë të najtë, abdi shusha e veç të shulafe, abdi me njëni tjetërin me të shokë.
Edhe pa hiri veç e pasha, bëdin që po muja, bëdin. E, ajt për shumë a fitën me dy fjallë. Fitën metafora. Fitën metafora. Unë fitën du me vetë, sa tekste i kitë shkru me të në telefon? I këm pas, për mi 600 e dishka, po një problem me telefonon, më kam shikejt, ta që një dy avi kam një 25, nështë, 27, që dishka, s'pëdi sigur. Që sa vjetë bën bita? Qëtash që një 5 vjetë, këm bëgë, kështë vishë me të shpiz. Ama mirë i kishe shkru dashnis a rrugës. Rrugës. Në dashnis, në rrugës. Bash. E kini periudë që dush me shkru dashnis, e kini periudë që dush me ima underground. A përden, ama underground të tash e momi për vete, për nëj dës, për nëj sen, ama kështu në varët, për ketë të është me periuda. Ta jenë 4-5, pa 5-it jenë nisha, se cilë jenë mënyrën e vetë. Ta kanë me mytë 3 bita, se cilën veç e veç, me këshyrë, a është e vërtet që këshia kanë thonë që këta për një me, për mysin këtë bita, ta dhe policinë dhe zarë fiksat jo kanë thirë. Edhe respekt për sponsorat tonë që na kanë ndimu, na kanë përkrop, po ta si shbo kur gjë ishë. Kjo emision sponsorizuhet nga KFC, Don Cafe, 5 Star Fitness, Ariana Nila Jewelry, Telegrafi, Grozillas, Cap Store. Janë ata pjesa ma e forte e misionit që m'pëlqen mu ma shumë tët. Janë ata pjesa ku kanë me më mytë bitin OOD Gilani. Prap, prap, prap. Njerëz ma levalend, ma level rap i trend, Machiavel divergent, shdo panel resident, shdo ma old superman. Një budole bëj me men direkte urte, fjolle em veq ofse dekti mun e fen. Jo pa tek oratort, kjo full kontakt sporte, bëj eksport një eskort, pa gjesa vjen direkte n'port. Po vi terminator, ta e dint me t'jën t'fort, katër smut rap distort, dishka t'fort u report e bëj. Për shdo nat, jom cu mithu regulat, kur e pshili me një do, lirisht të rëm ca kat, lirisht pritam veç pak, jem t'ju moj vajz prap. Mos re shumë ofër, po mos le as shumë. E këta poqa që pi thëm, jo liqe ty me fizikës. Ty fabrikës, je kopja original e replikës. Je dosti fake i ekipës, ty nuk dijet. Di me AK, pju ma sprej qysh për njës. Si lësh mirë, mi kasa e stu gasa. E ke pasa më rep mirë, truni në një pljosa. Ore pera si lasagna, lupi e Spanja. Full botëm se thiri qajna, danger piranha. Kur e një bitën vesh, këm detyr me myt një tek. Për mortola Azrael, pit, derim ki për lek. Qa këm faj, që du me pos, pull, benji spek. One, two, check, hajde kushore. Next. Ty qën hopa për mu kon en, e malun t'fortin. Vita prej akordin, e nuk bën zoti. Une jëm zoti joti. Mësi fell pa editotin, gati. Kjo urban rap, urban shit, urban bit. Full menime pa limit, kur dora e kop një kimik. Desa zemra bën si ora tik tik. Për me mitre pera piknik, i ka pi një etni. Asi reshë ma që t'poshë është e kotë. Nëse rapi kam interon bro në alë e plotë. Alë të rusë në këtë botë. Të bitë me muti flokë. Me rakim është ma një gotë. Edhe më një zunë se lofë. Konfidencial, qa di e qa voli. Se kam jetë mu nojë, sopin veç të arkivoli. Plus jam pak i smut, qa të rima jam ka koli. Mon me ndonë që këta i lovi, veç jam qërët mu e njoni. Se fjallë t'gëm si heroin, me një vend, zeni lukë. Nësojnë që s'kon shkolla, vorjo syp si gurt. Rap jem farmacist, dë gju se një e smut. Bona që t'i shkruj on, mën mi gjithë channel një tu. Halë jëm qaj pesimist, liricist, tru i krist. Me një presht, me një gisht, ju dhune i psi që kesht. Nina mrekulisht, kure baj jo ke shit. E kure nini pit. Ti e halucinacion, halal familja s'ta bën. Hollë sy për zdo person, halucuju ti n'aksion. Je vo demo dit, co ki as demo trek. Shuku mu kop mu ngrej, si ti mujt as mu shprej. Besimin bivler sum, situata komplikume. Averi ljun heroin, me nan zir pek se i pune. Drog tron po pil, muzikën drog për shti. Ti pa që e kan lon, besoj kur se kan pil. Na! Teleshikus, teledegjus. Qeli një syt t'abini vesht mirë se bitin kamën a mytë muja. Muja të mytë bita t'huja, ej. Pa pa yeah. Si zanore n'alfabet, pa mu tjo s'ki qa fjet. Du me metu n'permanent, full lirike dhe talent. Një rizl një filter n'vynë në jupi vet. E ju di një piter, jo mos t'a përzime drek. Lo e let, zik, zek. Oni omel kit ket, nuk n'vynë qit qet. Mu nuk bëj për lek, po lek jo ka vjen. Një nuk tjeti sokin gjep, pas ty ata qet. Mire tim për qa kemi, a ka dolim nuk e di. Thëm ka dolit t'jo gji, edhe pak i menani. Gati arki voli, na. Kush ke qaj që voli, what? Cingrën tele voli.
me Fajl nuk pët dë gjo me I kom dyqëm presin të banesa I kom ljom bresa Pës ju jap shpresa Ka një dur heca Të më përqjel speca djëm I gacim për se cilin që gjun verza Edhe thëm Goti arki voli Kush ke qaj që voli Na Cingrën telefoni Bitch Fajl nuk pët dë gjo me Edhe shime Për mëtë ma bitin, stay connected, Fita. Dejn pest, më njëst, vet mest, lukin prest, as shka shest, s'kon flejt, që trenet, tut na des, lut na kërkon, mos velon kecet, Kon mu kan këqit mu kryt mu mdanc për jam rahaj Gjda dit të mpelo, po po vazh dhe njekje nat për nat Kat për kat, nivellen gritën Beb zat rritën, beba kon që rëditë Qa për sheo, ka që ditë Jova për shken shpejt si 7 days i kur jo mund Bebës ja blekejt, po me pruqesi s'ka me mujt Na jen pej për qesin për një vit top një me t'muj Një mujnë dron sistemi mshelët drejt që du t'mu lutja Prit pak, luj ko që seriosisht Ato e kum post, bitch Po ko qef shumë i thonit Nita me dikën Esht tipit s'pi pëlqej shahit Po qat shumë i shtu e put Do kët pi pëlqej ma dik se Hey Më në qes Vet në pres Vet në tas Shka shqes Ej, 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 ej Dejn pes Më në qes Vet mes Nuk met vet Bosht me ketë mësijat E vet Ta në studio dhe që ishin bëjshëm Ta po vishin studio edhe po bëjshin a vera Ti vjetë që ta e na të bujt Që sa jetë në studio? Qënë dy vjetë Dy vjetë plus 3 Këna rrumo së pëdina Me ka u bëzari me studio ma kejtë Nët ma bitin, kujdes po pa ne kjo Odo është po vesh qështu se Kërpe njëtin bitin për stërpikin Notat muzikore Prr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 r
Pasdojmë e po mirë, s'mendojnë të ndojnë. Ta dojmë e po keq, besom të abonjë. A dikuna pak vogot është po blutërojnë. Aha, sa mime njerës të, me po suksesin. Galet ka dojnë, yeah, yeah. Mirat po vinë, po qijat ma shumë. Na i bojmë bogit, yeah, yeah. Famën se du, po fama po t'vynë. Për me po pare, yeah, yeah. Mido me klik, e me familje. Milon pa gajnë e këta. Folin për fam, folin për sene që si meritojnë. Qysh po fitojnë, kur punën se pojnë. Suksesin e tëmve, na kur se dojnë. Se harrojnë venin tem, ma hallën e kejt shoshnin. Si harrojnë t'mira qia, kejt li t'fejhën t'a din. Kuj nati t'fejhët let vin, kejt let im ledhin t'i bin. Vesh mos harrojnë, se kam pun me ejo tim, bro. Ejo kam pun me ejo tim, bro. Ejo tim, ejo kam pun me ejo tim, bro. Pa, e kanë mbyt bitin. E kanë mbyt bitin Gilani. Mos harojnë me përshëndet sponsorat kryesor dhe kitë sponsorat tonë që në kanë mundësu me realizu këtë emision. Pra, EOD, Gilani dhe Ujbord e kanë mbyt këtë bitat që o kena pru. Plus, halon, studio kena puna me ta. Fight for the mic. Kjo emision sponsorizuhet nga KFC, Don Cafe, 5 Star Fitness, Ariana Nila Jewelry, Telegrafi, Grozillas, Cap Store. Papa, jena këtu rubrikën Fight for the Mic, i kena 4 perat Gilionit dhe Vibord. Sot janë izbiti se cili ka me mytë në njërën e vetë. Rakia kum, po ma nol, bori për mi lulja mo. Ne kom prek qëllën e shtot, për mi rejo ne jom ro. O disem ki për e stro, tu ti skejta s'mën me orti. E sof si bura bor, ta shki pun me akull noj. Jim me...
jëm të lu 25 grama pak, tu i heken rrug. Qa po thom së fat, qa ka dzoj së fat. Me ka atë shit. Jem ka foli vet më veti vetës, jem të hibu pytje. Të nato lave që mi than, jem të mshin me dyshe. Së më than që ses po vyshe, po më that ke menu ndryshe. Së zen dita ditën e këto lave jem bo klishe. Ora tik tek, rimat kep me zig zag. Ato ho si kit kat, të nuk foli this that. Kur un foli step back, vesht lean back. Me kena track, tu kena gang bang. Për mi cloud, rrit të kejt, syte ajt ajt. Jem shë dalt, s'po shë majt, s'po shë djav djav. Fol për djav, fol për gjith, fol për sprite, sprite. Skinny jeans, bitches please, nuk je fly fly. Me kejt me t'i vakt, një shu plak, para vakti të m'kam plak. Se sa gallin e kum pas, ti mu kum kishe plas. Dej sa t'bëj pare me thas, komunal, s'muj me t'fall. Se dika tjetër, une jem t'u dal. Besimi nuk e lodrë që mon është me ta me lujt. Nëse njet pas këzar ka prova mun me gjujt. Respektin un t'a jap, po te ati me rujt. Nëse njerë ti e rup, ka me tra dhe me fuj. Offer ball ku six packs, me fishek, nëri e leg. Back to back, gjepin leg, breaking back. Flowin 99% patch crack. Overdose drag, bën un post në rap. Ty e mprej, kusën trap. Me një dhip ko thobën bounce. Sa reperi deck, kom një kry, kom bounty. Studio bot party, muja ma i qarti. Ti që ki i notit, ligat me marshti. Ejo di rezidenca, nuk ju zgat rezistenca. Kur të puna violenca, imponim o existenca. Për punim e për kushtim, kë freestyle ka me bokrim. Une muja arma tim, arsenal pa përfundim. Hot me veti huqa, duqa t'vore, duqa t'kuqa. Fruta tulli fare, një pikesh po mjekin dojbe. Gaj e kni po vin me gajbe. Dejn bro. Yo. Ti kërkon se ki ma zlejti, së ngërkon ku kur suksesin. Vyn dashnia e jo heti, smirna me ty se nuk bendi. Së në me bogi që së mnjeni, ku të mlip një mu mkeni. Aso thu që së mbëm qeni, se për para na gjithemi. Infektoj dë gjucin me muzik mirë, jo kësit lirë. Mision pi veshi dyllën me ta dirë. Për lek mu me mthirë, që do punën me ta lidhë. Mës me në me pështilë, me i me t'kilë birë, dje. E shoj, gjukatën, avokatat, policinë. Se s'kom pat pa korruptum, ta muta me një venhin. Kriminella ti gjukojnë për krimet që vet një bojnë. Ta kriminella rinjë dë shpia me mujtjeve më borë na qojnë. A dik nej, okej, vulkan shpër të fëm pej. Për t'joj njështë të sensej. Gjujna kote shtot, AK. Nisë kote shtot, jung nej. Ja, I came to play. A mu pesh, ti mos luj. Se unë e vrej. Pak, pak, barës, dami jeni, kejt e kipa. Ti si jep, kuptim fjarës, veç atë lidhën dy tirima. Pej dy barësave bën një vers. Qashtu po thu, komers. Tu përsërit, komplet. Kuptoj që nuk e killer. Deadly lines, pare jaj, JP Might. Jam tubo gang signs, për mi rap, paraglide. Si jem rebeli grosso, e dosti mafiozo. Ekipa kejt o loko, e jeta jem vijazo. Qa fol ti un e kumbo, djali babës as një zoj. Jem su ti me lidh dy lafe kunder babës kë ke bo. Kunder me e hisht nuk bërë, a e ti që a belja. Me hi me net me grace para ty një smull një tra. A ci din drup, po ma kondrëllon me njën. Së mlin me botamën, ma kan dru kej gjendin. E ka sil situatën kë kej trëllveti. Ti i len shumë lësh, qashtu t'vjen mas leti. Kjo së sem, e bëj mu do ke let. Edhe kur ti prej ki red, qa bëj e qes vlet. Ti qesh ka shef jet, menimi jët nuk len. Si një pike uj ndet, beshëje tu trejt imaginata. Nuk o morre e kum gjujt brek kur ma ka ngullt për pare. Mikrofonin dorë cigaren pi asionin nuk du folje. Që jom pipit porve amë jom pima t'modhe njërje. Jam kontrast me ty që zdim pas me vjet me t'modhe. Ekipa jem killera kena kallë gjunat vërtetën. Sa e na kam provu ja ka nis me dy shumë vetën. Me qef e boj du me mri këto jem fjallët e mija. Për ato her që ka net pa që mu t'u mbrit e shpia. Mu kur se ki na fokën as me nejt me mu. Kur sa jap na fokën nus ku marr me dhe. S'po mja shti kit flokën s'kam bas mu maj q Ta. Gëtina, blesh me pare tima. E pina një kutina. Me dyrë ditë rima zgjima. Kom për... Me t'u bo njëre salat. Mës me ditë kush e ka prejt. Co pa mishi që salam. Kush i njerin së ne qenë. Ndite du tri vakte. Plës në ja private. Këto jam fakte. Full bars, katër takte. Flunk, my big girl. Yeah. Jem ekipa e përsosëm se mu më mërzit. Na nuk jem të ujk, s'ke marrë për vizit. Kem dojt pa prit, ju kem zonë pa prit. Kejtën qarë o ditë se suna nalin. Deki, që milioni, nuk e preki. Dodh në përgjo ma heci, po nuk e fejki. Nuk e qes kjetrit. M'kitu jau lujt lojen, si mu kom bastore. M'shendor pjo valuta ta më njëm këmbimore. Të nalohet, se kjerë që përgohet të Gjerman. Molli Tokjo e Japan, njeri mrena Italia. Personi fjall pak, tu bleroni e jo dies. Rapi nuk e lash, veç hatri ket familjes. Hatri i familjes që për mu kam briqmeri. I kem marrë dit e mira, i kem nisë për në shpe. Let që dëm me arti, me pove për arti. Po ju shëpej s'nalti, jo s'më nësh me m'nalti. Pit parit e i në farin, jena tu bë parti. Qysh po thuje s'far, kur se ke kallu s'far.
Fell i hisi deq tir për ty së let me një dhip shumë bet mës provës të jep kur kur s'ku bot shumë lek qa të du me bu me thes qona një ekspres dita mi shjet me njep muj pashur si lencerin të në rrug të ljun si kanceri jas muj e keqe me vese dhim ta modhe në kese te kita i djekse kemi të papik shprese ishën fell menime tu es rrug pa këthime tu e mall ku vaktin që shkem bash në ekip ket ma nuk po më ka hije dhët me bo një zgjidhje dhët pa... Fight for the mic. Si pitbullat në ring Gjelan O.O.D. Për më të ma bitin pi Gjelanit, pi super talentave të Gjelanit. Jo përshëndesim dhe rejovën tjetër. Pra, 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 pra.